Familjarët e 74 vjeçarit Haki Hoxha, i cili humbi jetën gjatë një zjarri që përfshiu banesën e tij në lagjen Vojokushi në Shkodër, akuzojnë zjarrfikësit se mbërritën me vonesë në vend ngjarje. Gjithçka sipas tyre nisi nga një shkëndijë elektrike, ndërsa shprehen se kjo tragjedi mund të ishte evituar nëse forca zjarrfikëse do kishin mbërritur më shpejt. Burri men, më doj shkret. Zjarrfikësit ta kanë vënë. Do vënë. Shumë, më kanë burtit në barr, kanë burrin men. E kanë pa burrin pe xhire, të hap grilin. Ska mujt me dalë rraf pika, kena me në qilë në tokë, pasi sa në pashmi. Një shkëni elektrike, një lovë, në në shkollë, ka pëllëzit. Nëne e me e ka një, ka djerë fmitë, se kam pasë fmitë poshtë, baba jem, ka kënë fjetë nëltë. Masi shdo gjënë, ka fillo shkërë mu. Kena hi, s'ka njëri mërënd, po ka, i kam thonë, po ku keni hi? Në bunu rrë 30 minuta, si shtu? Edhe ma shumë, edhe masi orët e sa. Kishte mundësi me pështu. Kanë pa me batanijet e gjami, nuk ka mujt me dalë. Kur mandajna kanë hikta me shpërthy gjamat, atë diku ajri e ka va me plasa dhe ma tepër. A dikë brandë kur e kanë qanë me hikta batanijet. Akuzat janë hedhur poshtë nga shefi reparti të zjarrfikësve në Shkodër, i cili shprehet se kanë bërritur në vend ngjarje për 8 minuta, ndërsa pranoj se pengesa e vetme ishin rrugicat e ngushta. Si pas mailit, zjarrfikësit luftuar me flakë duke shpëtuar familjarët e tjerë dhe duke lokalizuar me shpeci zjarin pasi rezikonte edhe 8 banesat të tjera. Se nga momenti i lajmërimit, në orën 16:15 minuta, dy zjarrfikësit e gatshëm kanë dalë nga reparti, kanë bërritur në vend ngjarje duke u përpjekur të hynë veshtirësisht përmes rrugicave hyrëset e ngushta në një kohë 8 minuta. Në kushte të zjarrit të madh dhe në vështirësi, kanë arritur të dalin nga banesa pasi kanë kontrolluar në katin e dytë dhe nuk kanë zgjetur personin. Janë shpëtuar nga zjarri mbi 8 banesa. Në këtë ngjarje është angazhuar i gjithë reparti i MZSH-s Shkodër, 4 zjarrfikse dhe 2 autobote me ujë, policia e shtetit, ambulanca dhe banorët që na ndihmuan në punën tonë. Efektivi i zjarrfikësve tregon momentin që i rrezikoi jetën, ndërsa hyri për të shpëtuar 74 vjeçarin, por nuk i arriti dot. Në momentin kur kemi rritë ne aty, zjarri kishte për masa jashtëzakonisht më. Në momentin e parë që unë kam më pas kontakt me zjarrin, po pritës, unë sinqerisht a them që kam kënë domet gorrën. Banesa dykatëshe ku jetonin dy familje u shkrumbua totalisht nga flakët dhe përpasoi humbi jetën Haki Hoxha. Forca zjarrfikse mundën të ndërhyjnë në katin e parë duke evakuar anëtarët e familjes, ndërsa në katin e dytë, ku banonte i moshuari, operacioni u vështirësua për shkak të përmasave të mëdha të flakëve.